Socialistët e kanë gati strategjinë për betejën e 14 maj duke paralajmëruar më pak shpenzime për tubime elektorale. Në një prononcim për mediat pas mbledhjes së kryesisë, sekretari i përgjithshëm Damian Gjiknuri tha se programi i Selis Roz do të përqendrohet kryesisht në takime të vogla me qytetar, ku do të flitet për punët e bëra. Dhe do të synojmë aktivitete më të qeta, takime më të vogla duke përquar mesazhin e paqes, e zhvillimit, e ndërtimit të Shqipërisë. Partia Socialiste nuk do të shpenzojë në këtë fushat, do shpenzojë ato kufit minimal që kërkon ligji. Nga ana tjetër duhet të japim thas dhe mesazhin mbjellë një pemër simboli i zhvillimit, i jetës, i progresit dhe Shqipëria ka hyrë në këtë fazë dhe ky mesazh duhet të përçojnë te qytetarët. Numri 2 i socialistëve tha se ndryshe nga opozita e cila sipas tij është e zhytur në rubla ruse, strategjia e Partisë Socialiste do të jetë ajo e ndërtimit të së ardhmes së vendit dhe e qytetarëve shqiptar. I takon organeve të drejtësisë që të verifikojnë dhe të zbulojnë të vërtetën, aq më tepër persona që akuzohen që të bëjnë me dije të vërtetën për ato gjëra që akuzon. Kjo ka një interes kombëtar, kështu që tashmë është rradha organeve të drejtësisë. Partia Socialiste hyn e sigurt me një program të qartë, me koncepte të qarta, me një strategji të mirë testuar, gjithmonë funksion të rezultatit, besoj shumë të mirë që ne do të marrim këto zgjedhje. Ndërsa kryetari i Frontit të Majt, një herazi dhe kandidati për kryetari i Bashkisë Tiranë, Marko Dajti, deklaroi nga studio e MSN se sot nuk kemi një qeverisje të majt, teksa shpalosi dhe vizionin e tij për kryeqytetin. Ai nuk profesor asgjë nga majta dhe pranoi është katandizën e Tiranës në këtë gjendje. Ku në çdo cep Tiranë thjedhet beton, prishen pronat e qytetarëve, grabiten pronat e qytetarëve, grabiten pronat e publike. Një gjë që ne të majtë dhe kur se kemi në programa se së partijës socialistës, ne këtë gjërës ka ndodhur në herë. Më 14 prill do të nisë zyrtarish fushata për zgjedhjet lokale të 14 majit, ku përgjatë një muaj kandidatët do të prezantojnë programin e tyre për 61 bashki të vendit.